Gjithnjë e mëtej për fëmijët me nevoja të veçanta po marrin vëmendjen e institucionave dhe të organizatave jo qeveritare. Zyra e UNICEF-it në Shkup ka bërë të ditur se në Maqedoni ka afërsisht 22.000 fëmijë me nevoja të veçanta. Përfaqësues të kësaj zyre kanë theksuar se shumë nga këto fëmijë nuk e vijojnë shkollimin, ndërkohë që një numër i madh i tyre, sidomos në vendet rurale, mbeten të padukshëm dhe nuk mund të shfrytëzojnë të drejtat e fëmijëve. Përfshirja e fëmijëve me nevoja të veçanta barabarësisht në jetën shoqërore, tashmë alarmohet nga shumë organizata që po promovojnë një qasje të re institucionale. Qendra ditore për fëmijë me nevoja të veçanta në Tetov është themeluar me 3 qershor të 2002-shit edhe atë me iniciativën e UNICEF-it. Tash për momentin kemi të regjistruar dhe aktiv 20 fëmijë për të gjithë mjetet e punës, mjetet higjienike, transporti, ushqimi, krejt janë të rregulluar dhe paguhen nga ana e ministrisë tonë, në realitet ministrisë për punë dhe politikë sociale. Përfshirja e fëmijave me nevoja të veçanta në institucione shkollore mbetet një sfidë e vërtet. Kushtet më specifike për ta, sidomos qasja ndaj tyre, kërkon një angazhim dhe përkushtim shtesë. Në kuadër të sistemit shkollor, ekzistojnë klasë speciale për nxënësit me nevoja të veçanta, nuk kanë munguar edhe projektet për përfshirjen e tyre në aktivitete të ndryshme. Sipas ligjit për arsimin fillor, edhe kjo kategori e fëmijëve kanë mësim obligativ, do thotë që nga klasa e parë, po deri në klasën e 9, po edhe në shkollat të mesme. Kjo paralele funksionon që nga viti 1974 dhe mësimi zhvillohet me mësim në gjuhën shqipe. Numëron 26 nxënës. Paralelia që ka funksionuar deri më tani pasi nga ky vit shkollor 2017-2018 është hapur edhe një paralele me kërkesën tonë që bëm deri në Ministrinë e Arsimit, pasi numri është në rritje dhe sipas ligjit lejohet që vetëm një mësues të mëson vetëm deri në numrin 10 në nxënës. Kështu që Ministria e Arsimit dhe Shkencës na lejoi, na dha leje për hapjen edhe të një paraleleje. Tashmë në horizont po duket një ndjeshmëri tjetër ndaj fëmijëve me nevoja të veçanta, një qasje gjithëpërfshirëse, duket se gjithnjë e më tepër mundëson që këta fëmijë të ndjejnë veten të barabartë në shoqëri. Janë me 10 projekte që promovojnë të drejtat e tyre, ndërkohë që institucionalisht po bëhen përpjekje që këta fëmijë të jenë pjesë e jetës së përbashkët. Ka ende shumë punë për të bërë, por ia vlen përpjekja. Të lëshkues të ndëruar, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në zigzag. Gjithnjë e më tepër në shoqëri po rritet vedia mbi përfshirjen e fëmijëve me nevoja të veçanta në mesin tonë. Sigurisht kjo përfshirje para vetes edhe më shumë ka sfida, të cilat brenda kohës janë trajtuar nga organizatat jo qeveritare që mbeten të përkushtuara për një qasje më të drejtë ndaj kësaj kategorie. Jo gjithmonë institucionet në vend janë në lartësinë e detyrës dhe përgjegjësive ndaj këtyre fëmijëve. Shpeshherë mungon një qasje inkluzive e institucioneve, por edhe e shoqërisë dhe sigurisht edhe sensibilizimi i të gjithë aktorëve për të vënë në lëvizje një përkushtim maksimal që në mënyrë sa më efikase këta fëmijë të ndjehen si të gjithë tjerët, respektivisht si ne në jetën e përditshme. Sfidat mbeten të shumta, njësoj si që mbeten të shumta edhe përpjekjet për të krijuar një mjedis sa më të ndërgjeshëm ndaj këtyre fëmijëve me nevoja të veçanta. Tashmë ekzistojnë organizata jo qeveritare që me vite ushtrojnë aktivitetet e tyre dhe janë përkushtuar për sensibilizimin e opinionit ndaj kësaj kategorie, duke krijuar një përkujdesje më të madhe dhe sigurisht edhe për një zgjerim të përfshirjes së tyre në jetën shkollore dhe përgjithsisht në shoqëri. Në këtë emision zigzag,
të Arçenelit që realizohet në bashkëpunim me Qendrën Maqedonase për Bashkëpunim Ndërkombëtar, i mbështetur financiarisht nga programi Civica Mobilitas dhe në partneritet me Institutin Ballkanik për Bashkëpunim Rajonal, ne do të flasim pikrisht në këtë temë me aktivistin Zoran Andonov dhe me gjithashtu aktivistin tjetër Ademi Drizi, të cilët gjatë kohë me organizatat e tyre u janë përkushtuar fëmijëve me nevoja të veçanta. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Zigzag. Mirëmbrëma. Zotria Ademi, tashmë një kohë të gjatë jeni përkushtuar për fshirjes dhe trajtimit të fëmijëve me nevoja të veçanta. Na thoni si ka qenë gjendja e përfshirjes tyre në të kaluarën dhe si është tania, mund të bëni një dalim me ato fillet e para dhe ku keni arritur deri sot, na bëni një komparacion? Pa dyshim është një farë ndryshimi, mirë po nuk është ai ndryshim të cilin e gjithë e dëshirojmë. Në veçanti familjet e fëmijëve me aftësi të kufizuara. Fillimet kanë qenë shumë të trishtuara, mund të them, se nga themelimi i shoqatës Handimak në vitin 1999, si rezultat i krizës refugjatëve të Kosovës, kur edhe u mor iniciativa e parë për themelimin e kësaj organizate, dhe po që se i kthehemi një bëni retrospektiv gjithë kësaj të kaluar, është një ndryshim. Mirë po nuk është në nivelin e asaj që meritojnë këto familje, këto fëmi, dhe një përgjithsi e shtohet nevoja që ne si shoqëri në përgjithësi kemi një qasje për këmë ndryshe. Shkaku se ne akoma, edhe pse Maqedonia nga vitin 2012, dhe me thonë e kanë ratifiku konventën ndërkombëtare për personat me aftësi të kufizuar, dhe qeverit, ko pas kohë kanë miratu ligje, ndryshime ligjore, me qëllim harmonizimit të para kushteve që imponohen nga Bashkimi Evropian, mirë po në praktikë ata nuk janë të zbatueshme. Kur e kemi fjalën të inkluzioni, përfshirja e fëmijëve në sistemin edukativ arsimor, dhe me thonë me vite flitet, arsimtarët e shkollave unështrohen trenimeve të ndryshme, mirë po rezultatet janë të pakta në munges të kapaciteteve të mjaftushme dhe të nevojshme që duhet të trajtohen të fëmijë në ambientet e shkollës. Mos flasim për mungesën e kapaciteteve për trajnimin parashkollor të këtyre fëmijëve, në veçanti këto kapacitete mungojnë në Maqedoninë perëndimore. Tu në Tetov, mendoj se nuk ka një qasje përkundër iniciativave të ndryshme dhe me thënë angazhimit që të edukatorëve të specializuar në përshkolla të filore, po ato ende sot kësaj dite mungojnë. Ne mund të numërojmë në gishta angazhimin e profesionistëve që kanë për qëllim përfshirjen e fëmijëve në përshkolla, dhe me thënë janë dy shkolla filore që kanë nga dy të punësuar, mirë për shkollat qera dhe më sflasë shkollat periferike, në vendanimet rurale, dhe me thënë nuk i plësojnë asë kushtet minimale për përfshirjen e fëmijëve në sistemin edukativ arsimor. Falënderit, zotri Adem. Gospodinje Zoran, isto taka i vjes o vashata organizacija izvesno vremes të geofaqate decata so posebni potrebi. Që možete da ni raskažete nakratko koja je razlikata, so koji problemi se suočuvavte na početocite i koji problemi normalno se suočuvate i sega? Da li nešto od početokot pa do sega, da li je smenato nešto? Vo pristapot na državata, na opštestvoto vizavi ova kategorija? Па вака, значи, Сдруженијето за церебрална парализа работи веќе 22 години. Значи, сме формирани таму 1996-та и ја ние бевме едно од првите сдруженија од ваков вид што се формира во Тетово или меѓу првите, а и дури и на ниво на Македонија. Е, сега, тогаш беа многу убави времења. Тогаш немаше хендикепирани лица,
бидејќи сите беа дома, никој не се грижеше за нив. Стварно немаше или не беше на видели на проблемот? Чекајте, значи читајте во наводници, на вистина нема. Не беа никаде видливи, нити на улица, нити во институции, никаде. И дури и јас, мојата ќерка имаше скоро 7-8 години кога првпат дознав дека има здруженија, дека може нешто да се направи за овие деца. Сакам да кажам дека на вистина свеста за потребите и за барањата на лицата со посебни потреби во тој период беше на вистина многу мала. Но се најде една група ентузијасти и родители кои рекоа дека навистина ова што го прават званичните институции, како што беше тие заедницата на хиндикепирани организации, е многу малку, речиси, ништо во однос што треба да се направи за овие деца. И затоа што се вика, ние зедовме иницијативата во наши раце. И почнавме ние да работиме за нашите деца, а не некој друг таму што седи во канцеларија и одредува што ќе биде, како ќе биде. Навистина, на почетокот беше многу тешко. Не знаевме ни ние што треба да сработиме, а уште помалку луѓето беа запознаени дека они со своето дете не треба да го кријат во својот дом, туку напроти треба да кажат дека и тоа дете или тоа лице има свој потреби, има свој права, има свој обврски, но има и свој потреби кои државата на еден или на друг начин е должна да му ги оствари, како и на секое условно речено здраво нормално лице. Од она за овие 22 години навистина многу е направено. Навистина многу е направено, но секако не има доволно. уште многу повеќе што треба да се направи за да дојдеме до едно, да го речеме, нормално ниво кое лицата со посебни потреби се третирани, например, во западните земји. Так. Значи, тој пат уште треба да го изодиме, а тоа го одиме, еве, ние здруженијата, како што е моето, како што ја дадем, како што неколку што има град, и нормално со вршање на голем притисок врз институциите во државата, бидејќи она што им следува на ова лице, мора да им се возможи. Благодарам. За трија ден, Зотри Зарани, прменди еде првоен е вет персонален кта дрејтим. Еде ју джат, че пар сад се е премендат фамилијен. Цилјат јан во штирсиит, еде т приндерве, те ктуире фмиве не балавачим ме институционет, ме шоширин, не прѓиси? Приндат јан ата та цилет е бартин дитишка на бисупете вета, пам боштетор нга институционе, пам боштетор еден га та цијара, шпеша терасове дуке му дитор се си татаретојни фми, а та Јелена да јашт дита процесеве прпрвширија, паси а та нукан гудзими еден на школа те чојн, а та нукан еде куди дритоја на шумата терасове, шуќатат пака шуму дохен тудален дим, мрена мунциве де капацитетеве че ата и кан. Не инициатив те цилине кеми филу, чишен га двите дими е нант, инициатив че збашкуме джите организата, че вепрој на читатен Тетовас, прегатитам ни пилан акционал бар комунен Тетовас, не чкане на импону че темелеме ни шуќат, прзбатиме на ти плани, ми по прфат кече да се кешири и комуна суна ни миште во тој плен акционал, да ме тоа аз жен нуку реализуум га комуна, пиеса и комуна, спрендуше активитете че не дојаше ти бојам си шоќата и реализуум, чин пер чин, мир по, ни пиеса са еде си резултати на квадрати пленит и ще пленифику еде центра едукативе и кешилува се. Джо че не филуум квадр шоќата се ендимат, мир по иште иницијатив ку приндат и инонират привате, и ангажојшин експертат че не уакшим дан мунци, хапсират е шоќата стон, та уштрој пунен е тине. Мир по
Ajo ishte një farë konsideroshim si diskriminim, shkaku se ne nuk mund t'i kontrolloshim ata, shkaku se ishte marrëveshje me sprindit dhe ekspertëve. Mirë po, barriera tjetër ishte aspekti gjyqësor. Ne edhe sot e kësaj dite, dhe me thënë, mund t'i nëmërëm akoma në gishta, mund t'flasë, shkaku se grupi parë që ka diplomun nga katedra edukimit special dhe rehabilitimit është dikute 16, dhe me thënë, gjenerata e parë të diplomuarve, dhe si zakonisht, ne nuk bëjmë dallime në aspektin e gjuhës, mirë, por këtu te fëmijët është një barierë shumë e madhe, kur vjen shprehje mungesa e kapaciteteve, dhe me thonë kuadrave. Dhe me thonë, ndarja në këtë rast gjuhësore e fëmijëve në klasave, nuk bëhet për ndonjë qëllim tjetër, por thjesht për shkak të praktike të efikasitetit, të zhvillimit. Për shkak të lehtësimit të komunikimit të fëmijës me, edhe për të aftësu që ajtë, komunikon me fëmijët, me familjen e vetë, po edhe me që më të letë të inkuadrohet edhe në rrjetin ku ai duhet të punon. Dhe të edukohet më sakt. Dhe ne, si rezultate e saj, si nevoj, pasi që prindet detyroheshin në shumë të rasteve që për një legoped, të otonjë edhe dhe në Shkup, të otonjë edhe në qytet e tjera, dhe duke pas parasysh është një diçka shumë emergjente, shumë e nevojshme për këto prind, ne në fokusin tonë si organizat vumë një ndër prioritetet e para dhe vitin e kaluar arritëm që me mbështetjen e fundacionit Shoshi e Hapur ta jetësojmë këtë qendër, po iniciativa dhe mbështetja donatorëve është me kohë të caktuar dhe ne shpresojmë se do të ketë një reflektim qoftë nga qeveria e cila ka paralajmëruar reformat, mirë po edhe pse jo edhe prej vetë komunës, e cila dhe dhe pse ne flasim shpeshper për integrimet evropiane gjithë kohës, dhe në nënqetër harojmë se baza e bashkimit evropian, principet e bashkimit evropian është procesit decentralizimit. Komunat duhet fillojnë marrën përgjithsi për shtreset e ndryshme të qytetarve në qytetin tonë. Si pas ju është, më falë që po ju ndërpesë, si pas ju është, ku qëndron problemi i mos implementimit të pjesës të asaj strategjie? Të parat, apo ku? Ka shumë implikim financiarë? Nuk do të thëmë se, dhe me thënë, për kujdesja për këtë kategori ka nevoj dhe për shumë mjetë. Ka më të për nevoj për një vullnet matë, për një, ne kemi edhe shumë, dhe me thënë, sektori biznesit është një ndër donatorët matë mëdhej. Mirë për shumë të raste, ata nuk i njohën problemet e kësa kategorie. Dhe kjo është edhe një moment shumë i rëndësishtëm, edhe unë paraprakisht ju falemderoj për ftesën që na keni bë, ma që ne kemi mundësin që t'i pasqyrojmë problemet me cilë balafacion të fëmi edhe mundësit se si ku t'i adresojnë ato kapacitetet dhe mundshme që bizneset të japin kontributin e tyne, ma që t'u ndalim dim një shtrese që është vazhdojnë të jetë ndër grupet më të më realizuar atë shëshërisë tonë. Dhe në kuadrë kësaj qendrët ne kemi arritë për shemë që sot të ofrojmë shërbime për 25 fëmi. Nevoja e këti numri është në rritje, mirë për mundësit dhe kapacitetet tona nuk janë në harmoni me kërkesa që paraqiten të ne. Dhe shohem se ajo është një moment që rezultatet i prekim, dita ditës. Dhe kjo eshton edhe më te për atë vullnetin ton që në mëzdërzohem edhe të kërkojmë edhe përpjekje, përpichemi që të kryojmë edhe mundësi qera që edhe pse pas disa mush neve në mbaron ajo mbështetja institucionale e fondacionit, dhe do të kërkojmë mundësi të reja se si duhet të vazhdojmë, pasi që është një nevoj shumë emergjente, ndoshta jo për shumisën, mirë për ato prind, të cilët kanë fëmi kësaj kategorijet personave, është shumë e nevojshme. Zoran, dali vje uspevate, ili ako ne dovolno, zoshto ne, da ja animirate javnost të medijumite, i cijelo to opštestvo da go privlečete vnimanije to kon ova opštestvo. Ili je problem to što vije sami treba da se soočuvate so site raboti pa ne možete da stignete da izdezete na kraj so site ovije obvrski? Pa dobro.
уште од самиот почеток нашата работа е волонтерска. Значи, ние не сме платени луѓе, не земаме редовна плата за да вршиме ова работа, туку све го работиме на нашата добра волја, на нашето добро убедување дека работиме нешто добро за нашите деца, за децата на нашите пријатели и за сите оние кои ги имаат овие проблеми. Не сме атрактивни, едноставно речено новинарски, со новинарски жаргон, не сме атрактивни толку за заедницата. Еве еден, сега, додека се подготвувавме за емисијата, читав некој, имаме една група на Фейсбук, се вика Посебни родители, каде родителите на овие деца разменуваат мислење, искуства и така. И прашува еден родител, дали од Скопје, дали за нивните деца има некаков бесплатен превоз за овие хендикепирани деца? Одговорот е, вика, не, има само за пензионерите, вика. Пензионерите се заштитени, вика. Тие се гласачкото тело. Ние сме малку, затоа не сме толку интересни. Може би да не беше оној притисок од Запад, односно од Европската Унија, дека мораме уште повеќе да ги подигнеме правата на лицата со посебни потреби, ја мислев дека нашите права ќе биа уште подолг. Значи, не дека ние не можеме да дојдеме до медиумите, не дека не можеме да ги кажеме нашите проблеми. Има. Сме ги кажувале, ги кажуваме и ќе ги кажуваме. Но сепак, нашите проблеми се, што се вика, не се толку видли, не се толку атрактивно видливи за оние што треба да ги решат. И тука е оној проблемот. Ако помогнеме, во тетово, еве, Адем знае, еве, нека бидат 1000 луѓе, 2000 луѓе нека бидат со различни видови на хендикеп. Колку е тоа? Многу е, малку е. За некого, овие политичарите кои ги гледаат низ бројки, тоа е секако мала бројка. Што се 2000 луѓе? Пола од нив се, што не можат да излезат на гласање, не се полнолетни, другите дали гласат, дали не гласат. Така да, и затоа, ние како Сдруженија сме интересни само пред изборите, кога и барем еден глас плюс кога така, на средби, да, кога еден глас им е потребен на политичарите, тогаш ќе се сетат на нас, додека во текот на годината ги нема. Благодарам. Затоа Идриси, а екзистоин стереотипе на кадретиме? Е премендам че екзистоин по симунта криодња ве дие мај лјарт че кто фами та праноха на пардичмариси пиес е јона. Një ndër problemet më të rëndësishme dhe më të vështira është ndërgjegjësimi. Ndërgjegjësimi është një problem i cili i kërkon shumë kohë. Kur e parashtrua pyetjen e parë se ku është dallimi, ne mund të vërejmë, mirëpo ajo periudhë është gati 20 vjeçare, edhe ne e shohim dallimin, mirëpo nuk është ngadalë kemi lëvizje. Shumë ngadalë lëvizim. Ngadalë lëvizim për shkak shumë paragjykimeve që ekzistojnë brenda familjeve, paragjykimeve që na rrethojnë neve për çdo ditë. Edhe paragjykimeve që edhe problemeve me të cilat e ballafaqohemi para institucioneve. Dhe me thonë, kjo është problem shumë i rëndë i cili kërkon kohë. Mirë po, ne si shoqëri, dhe me thonë, po që se japim kontributin tonë, ju si mediume, shoqëria civile, institucionet, të apën bështetje, mos i shohin shoqërinë civile si një konkurente, po ta shohin si partnere, pasi që shumë hulumtime që janë organizuar maqionin përgjithësi, derëse ekspertiza për probleme specifike ekziston të sektori civil. Dhe ata ndoshta më së miri dinë se si në çfarë mënyre duhet e kalojnë problemet në të cilët ballafaqohen shumë grupe të tjera, po në veçantë personat të kufizuar. Ne mund bëjmë një krahasim, dhe me thonë, dalime që janë edhe në mes regioneve. Ne kemi pas rastin të realizim projekte në nivel nacional, dhe fatkeqësisht, dhe me thonë, pjesën e Maqedonisë Perëndimore janë paraqitjet më të mëdha se pjesën e Maqedonisë Lindore, mos krahasohemi me shtetet tjera, mirë po këto dalime janë. Problemi është se ne në çfarë mënyre të qasemi kësaj dhe si të mund të ndryshojmë këtë gjendje në mënyrë më të shpejtë. Shpresa që është shkaku se
Vitet e fundit, ne kemi një bashkëpunim me Universitetin e Tetovës, dhe ku për herë të parë fillojnë prodhohen kuadrat e ri, dhe ajo është shpresa të cilët do të japin kontribut edhe më të madh në ndryshimin e kësaj gjendje, edhe në veçanti për interesat e vetë të fëmijëve dhe personave në përgjithësi. Me rritjen e kapaciteteve, me siguri do të jenë edhe mundësi që bëhet diçka më tepër për këto fëmijë, me qëllim që ato të kenë një trajtim më cilësor, më të mirëfill dhe ata të shohin gjithë kundi. Se nuk është tek e fundit e përmenda përpara edhe konventën, ajo është obligim qytetar, është obligim i gjithë shoqërisë. Ata nuk janë fajtorë për gjendjen e tyre, por ne jemi ata se si do të mund dhe në çfarë mënyre do t'i mbështetim ata që ata t'i përfshijmë në gjitha proceset e dhe në gjitha rrjetat e shoqërisë. Dhe mendoj se kontributi i gjithë secilit në mundësitë e tij modeste, pa paragjykime, ndajtjen e personave, mendoj se është ndihmesa më e madhe që mund të bëjmë për këtë person. Ashtu. Zona zboref me votekot na emisijeta za stereotipite. Kako može da se sozdade na pogolema svest da ovije deca da bidat na delot našeto секојдневие, да живееме со нивните потреби. Па, еден многу едноставен начин тоа да го направиме, да не ги криеме дома децата. Односно да излеземе надвор, да прошетаме со количка, ако може, или на друг начин. Значи, во минатото, јас нели реков на почеток, немаше хендикепирани лица, немаше бидејќи сите беа дома, зашто тоа беше некој навистина голем страм да се има такво дете. Но со тек на време се виде дека од тоа нема никаков корист, туку напротив. Значи, мора што помасовно, што на секое место да се покаже, да се види дека овие лица постојат, дека имаат проблеми и дека нивните проблеми треба да се решат всушност и како на секој човек. Секој имаш проблеми и ги кажуваш твојот проблемот, го изнесуваш таму на соодветно место и те државата или општината или било кој треба да те го реши проблемот. Исто е така. Многу е напреднато, мислим, она присутноста на хендикепираните лица во општеството. Многу е напреднато, но сепак еве се случи, има простор за работа, односно уште повеќе ни се потребни овие лица да бидат активни општествено и политички, од причина што еве до сега уште сме немале хендикепирано лице член на парламент, односно пратеник. На Запад е сосема нормално, сосема нормално. Не може една политичка, еве ги следите вие политичките кампањи на западните земји, било да има митинг, било да има дебата како што е ова нашава, има лице кое на јазикот на глувонемите им го кажува она што се збори. Во делче од екранот, така. Е, во делче од екран. Значи, тоа кај нас се уште не е така присутно, до кога не знам, ама... Јас сум убеден со ангажирање на невладиниот сектор, на здруженијата и секако на луѓето, на самите родители, самите лица хендикепирани, дека ова иде кон подобро. Навистина не се тие некои големи чекори, не се тие драстични чекори преку ноќ нешто да се смени и не очекуваме да се смени, не може да се смени преку ноќ, но мораме да идеме напред и понатаму и понатаму, за да еден ден, што се вика, не ги гледаме овие лица како нешто, некој чудо големо, глегото излегол со количка, туку е една најнормална работа, кој лице си има свои потреби, кои ти потреби, треба да му се задоволат, што му следуваат. Така. За три дризи, премендам ве примин јотот на нивелите дуорт институционе. Веќе по чфар дуат бајн ата ќе те нгритет кој нивел институционеве и пр кој десите институционеве да ексај категорија?
Unë mendoj se kanë shumë çka bëjnë. Shpeshherë shoqata, domethënë nuk kanë edhe kapacitet ata që punojnë në mënyrë aktive. Ata nuk kanë edhe kapacitet. Përveç parave që mund t'i ndihmojnë financiarisht familjet, çfarë duhet tjetër të ndërmarrin? Ne kemi probleme shumë banale në kuptimin e asaj, shfrytësuesit tonë, shembull, për shkak se janë banorë të komunave rurale, domethënë ata shpeshherë kanë pengesa, domethënë për lehtësimet e tyre për parking, për qarkullimin e lirë, domethënë që komunës nuk i kushton asgjë, nëse ja mundson. Por prindi nuk do të jetë vetëm komuna, edhe çdo institucion tjetër, firmë private sigurisht, që duhet të ketë një vend caktuar, supozoj. Ato janë, dhe me thonë, përsektume në basë planeve urbanistike që ne nuk dërhim, po dreti ku, dhe me thonë, ajo është rritaj nivel, dhe risa për para të tova komplet ishte, në aspektin e barierave arkitektonike ishte pakalushme, ndesë të kse dite. Jemi në për semafor, për... Për të... Për në trotuare, për ngri... Mendoj, ka disa... Ka elementare në zonën urbane, në qendër, në shesh... Kryesisht është, po jo, dhe me thonë, një akcesi plo, dhe me thonë, ka ende akoma shumë barjera, ajo shpesherë nuk është qëshja e vetë problemit të pengesave. Në falë për ndërprejnë, në shkup me sa di ka edhe në për semafor paralemri me pjum, ajo... Edhe këtu ka pas, po qëtash në mungojnë semafora, dhe me thonë, të di semafor ku kanë lëvis më te për personat e verbet, dhe me thonë, kanë qenë t'instalu mirë, po me largimin e tyne, dhe me thonë edhe humbën edhe vetë bërëndësia e semaforit. Mirë, po, në aspektin e pengesave arkitektonike, është bën një farë përmirësimi, selektiv, jo në gjitha vendbanimet, dhe me thonë, gjitha vendkalimet. Mirë, po, këtu nuk është problemi vetëm i barjera, është edhe mos ndërgjeshmëria e vetë qytetarëve, të cilët shpesher i parkojnë edhe në për tërtuare, ku e pengojnë edhe më shumë qërkullimin e këtë një personave që kanë aftësit kufizuara fizike, pengojnë qërkullimin e tyne. Dhe me thonë, kjo është ajo që gjdo kusht të bën nga pak. Me faktin se institucionet të bëjnë atletësimin e komunikimit dhe ofrimin atë një shërbimve që e kanë edhe për obligim. Komuna si institucion, për shembull, është pa arritshme për personat me aftësi të kufizuara që lëvizin në karroca. Ajo ka qenë një projekt shumë i kahershëm dhe ajo nuk u realizu për arsye tjera se komuna kishte nevojë të ndronë vitrinën e hyrjes komunës. Mirë po, jenë shumë të problemet, po flasë për një kategori, mirë po atje ku ka mundësi, për shumë për një lecim që nuk është shumë i kushtushëm, mësë pengohan ata prind për shumë me gjitha të pengesa, problemet e tyre përdiqme, gjdo momenti, balafaqëm dhe kësi pengesat banale, që mësë mund të shfrizojnë me shërbime që të qojnë në shkollë, apo një qendër edukative, apo televizion lirëshëm. Bizneset, kërë këmë fjallën të bizneset në basë hullumtimeve jënë një ndër donatorët matë më dhej. Po bizneset edhe jënë të lodhur nga fakti se shumë shoqata, gjithë veprimtari në tyjnë e kënë bazuar në kërkesat që u drejtohen bizneseve. Kështu që shpesher bizneset nuk dinë edhe ku i ofrojnë dim. Në momente kur bizneset mund të alunë një pjesë të hargjimeve apo një pjesë të aktiviteteve që i ka nevoj shoqata apo vetë personat. Shpesher personat i kesh përdorin, familjarat kemi rastet shumëta, kur në emët person me aftësi të kufizuar, përshka që qera ekonomike, dhe me thonë e vjen në pa nevojën e personat me aftësi të kufizuar, që është një diskriminim mrena familjes, dhe me thonë është një kesh përdorim. Kështu që kjo kategori personave, këto familjarë kanë shumë probleme, edhepse ne jetojmë me një shtetë që ekonomia është ati ku është, me thonë ne jemi krejtë rase sociale, e mos flasim për familjet edhe vetë persona që kanë pengesa kësaj natyre, por kjo është realiteti, për cilin duhet një angazhim gjithë përfshirës, shumë dimenzional, me qëllim që një ditë mundemi të përmirësojmë gjenjën e këtyne personat. Falënderit, zotëri Adem, zonën Zborev me sa Adem o kulu, toa
кои се конкретните обврски на институциите? Предпоставувам, јас има некој паричен надомисток за фамилии кои се грижат за ова. Меѓутоа, што уште додатно конкретно треба да се направи инфраструктурно и... Па, инфраструктурата во генерално е лоша. Генерално е лоша. Посебно, еве, за Тетово да зборим. Тетово е многу тешко пристапен град за лица со посебни потреби. Баш кога го разговаравте, се сетив за оние спуштени тротоари. Доскоро беа направени тие спуштени тротоари, но пристапот до нив имаше цела една дупка, па пак повторно исто како да го нема тој спуштен тротоар. Не можеш со количка да дојдеш до да се. Значи, нешто се работи, а проблемот е што тоа не се завршува до крај и не се завршува како што треба. Многу институции се непристапни. Значи, не може некој со количка, ако сака да дојде, да заврши некоја работа. За жал, дури и обштинската зграда е се уште непристапна за хендикепирани лица. Таму има некоја рампа, но таа е направена вон сите стандарди и не може за ништо да се користи, дури ништо се вика некој здрав човек не може да се качи по неа. Во секој случај, институциите имаат донесено некои закони, имаат донесено некои правилници. Каде е проблемот? Проблемот е што тие закони, правилници, одредби или што веќе се не, се донесени во еден период и веќе се гледа дека не одговараат на потребите на лицата со посебни потреби. Значи, ова е жива материја и треба своевремено да се апдетира. И дури ги кочи во понатамошната нивна работа. Сдруженијето од Скопје, Полио Плюс, има една многу убава парола, се вика. Ништо за нас без нас. Е, за жал, кај нас до сега, па и сега се прават обиди, за нас да се прави, ама без нас. Значи, некој седнува во канцеларија и прави одредба како да се... Без да ги слушне, без значи, да ги забелешките. Без да ги слушне забелешките, без да ги слушне искуствата на лицата со посебни потреби. Е, сега, во тој дел сега се ги правиме овие измени, промени, што сакаме да се внесат во законските одредби, за да им се олесни животот на лицата со посебни потреби. Ако вие едно лице со посебни потреби, со количка, тежок инвалид, го терате да иде на три комисии во Скопје, од една зграда во друга зграда, што сте направиле? Може тоа да се реши на друг начин. Може да се реши со една комисија. Може да се реши комисијата да биде тука. Значи, има модалитети. Значи, треба само некој да седне, да види и да ја разбере, значи, тој законодавецот или тие што поднесуваат предлог. Треба да разберат проблематиката за да можат успешно да решат. Ако не ја разберат проблематиката, он може да рече да одреди некоја одредба која на хартија може би изгледа перфектно, ама тие луѓето им става потешкоти. Не може лице со посебни потреби, количка 5 години, да не може да смени. Па која количка на нашиве улици може да издржи 5 години? Нема. Значи, тие работи сега работиме, еве, имавме и неколку средби пред локални избори со министерката, нешто ветија дека ќе биде направено, дојдо изборите, па малку некако таа работа допре, се надеваме после изборите дека мора да се работи за да се подобрите овие законски регулативи, е дури тогаш више може да разговараме за некој подобар квалитет на живот на овие лица. Фала. Зотри, Адем, чфар модели перендимор не дуат ндјеким? Сепсе перендими, там, гјат емисиони, че е шум и авансуар на кад дрејтим. Чфар првојаш дуат бартим моделе конкрете, првоја конкрете? Ке ни ју еден дење модел че ке ни парче, мунт те збатохат еде ктуте не, еде чфар дуат бърче, бартет првоја перендимор е ктуте не. Прве час ај ве дијес че ја премендам. По чфар еде дјесте тјера
që jo shumë të kushtueshme, por që mund të bëhen. Mendoj se ka shumë modele. Ju keni shëtitur, keni parë sigurisht që edhe në vendet e jashme se si janë zgjidhur këto. Ka shumë modele pozitive që mund të merren si shembull, që mund të aplikohen edhe këtu tani. Mirë po, edhe pse zoroni përmendi, janë disa ligje që janë të kalueshme, dhe me thonë nuk kanë pengesa, mirë po, zbatimi i ligjeve, dhe me thonë zbatimi i regula është një maliter, dhe me thonë që nuk është në harmonime. Standardit të shtetit nuk e lejon atë mundësi, shka kurse akoma mbështetja financiare e garantuar me ligje shumë minimale sa këto persona nuk mund të mbijetojnë edhe disa ditë, po që se nuk është solidariteti i familjes, i qerve që këto të mbijetojnë. Dhe me thonë, egzistojnë modele shumë pozitive, egzistojnë edhe ligje të arsyshme, ma që një, mirë për zbatimi, këtë një ligje për është vetëm... Dhe me thonë, problemi është pikrisht zbatimi. Mos zbatimi praktik, se si zakonisht, këto e nësu për shemë për shak të rekomandime të bashkimit e Europian, ti harmonizojnë ligjet me... Po betëm vetëm në letë. Mirë për në letë, në aspektin e mbështetjes reale, konkrete, dhe me thonë ajo është, dhe me thonë, mungon. Se përgjithsi në gjitha shtetet e bashkimit e Europian ka një qasje. Ajo është një qasje shumë pozitive, një qasje shumë korekte ndaj kësaj kategorie të personave. Ata janë gjithë kundi, ata janë përfshim në gjitha poret e jetës. Më sulasim të punësuarit, për shemë. Ne kemi punu 4 vjetë në kuadrë projektit të USAID-it për punë praktike dhe punësimin e personave me aftësi kufizuar. Dhe kemi një përvoj jashtëzakonisht mirë dhe një rezultate jashtëzakonisht solide në këtë drejtim. Mirë po, gjatë punës, dhe me thonë, e kemi pa që ligji është izbatushëm, mirë po, atë ligjë, nga i ligjë përfitojnë punëdhënësit, dhe me thonë, ose ndërmarit e caktume që kanë interes të abënë, jo sa atë kanë nevojë që përfshin vërtet këto persona. Dhe prandaj në kone fundit të mi përcaktum më tepër se si të shfizohen këto ligje aktuale në interesin e tyne apo interesin e gjithë familjes. Kështu që modele ka, mungon vullneti i realizimit atyne. Edhe për këndër fakti që kjo qeveri me shumë entuziasm dhe me ndonë që ti qasës zgjede saj këti problemet të shumëta që bëllafa që kjo kategorie personave, mirë po mbetet të shohem. Po, përgjësia nuk o vetëm qeveri, dhe me thonë, ajo duhet të kalon në transferin e përgjësis edhe në pushtetit lokal, aqe ku është baza e jetës dhe e kësaj kategorit personave. Ashtu, gospodin Zoran Zborjev me okullu zapadnit e iskustva, kako ti e možat da se prenesat, Zborjev me okullu to ati ima drugi finansijski možnosti, izdruženijata i državite, no, koji iskustva bi možele da se prilagodat pobrzo i podobro tuka kaj nas. Sigurno vije ste zapoznajani so kolegi nadvor koji se sočuvat so istata problematika i razmenuvate iskustva. Da, sekako imavme, sum posetuvala, предпоставувам и Адем бил на Запад и видел како работаат тие здруженија, како работи таја цела инфраструктура поврзана со хендикипираните лица. Секако, нивните искуства многу ни се важни, многу ни значат и битно е они искуства, они што ги имаат, ние да ги земеме и да ги прилагодиме на нашите потреби. Све зависи од финансиите. Финансиите се главната ставка во целата оваа работа. Так. Ако имаш доволно пари, ќе направиш пристапни патишта, ќе направиш спуштени тротоари, пристапни рампи, све. Ако немаш доволно пари, ќе крпиш работата, или ако не сакаш да дадеш доволно пари, што кај нас често е и тоа причината, знаете, хендикипираните секојаш се на крај, ако остане нешто за нив, ќе направиме, ако не, има други, секојаш има некој приоритет и други. Многу интересни искуства доаѓаат од Запад и видовме дека некој кој на прв поглед не изгледа многу тешки работи, дека можат многу лесно да се сработат, само реков потребно е воља, потребно е малку повеќе финансиски средства да се има и се решава.
често пати доаѓаат и од Запад овде. Сме држали семинари, обуки сме држале. И па и не, и тие понекогаш се чудат. Па добро, вика, зошто ова не можете да го направите? Тоа е многу едноставно. Вика, да, вика, ми знаеме дека е едноставно, но треба некој тоа да го среди, ние го иницираме, но треба некој од локалната или централната власт да донесе одлука да го направи. Додека не направи, ние не можеме сами, ние немаме средства. Нашите здруженија и одадем, живееме од проекти. Так. Ние не сме на буџет, финансирани преку буџетот. Добро, сега има неколку здруженија што се финансирани од буџетот, но и тие некако не им е многу, нема премногу активности во однос на она. Но ние, што сме волонтери, работиме чисто, што се вика, на доброволна основа. Така, ако немате да додашни, не се скени што ни дичка, туа ще де... Ке ни прочитуваш дичка, четир штес за трија ден? Еми ми пармбилие, дикун? По, да ме тоа, че фрасим, дуат организуване да шумглој... Нук ми автон сигуриш, че вете ми емисионите на тоа. Не е вредарин тоа, не баштетен кръсиш на партнеритетен, јеми тапор ме организата чера, нивел локал, нивел национал, еде мъджа, де кео нук дуат бетет е бетмија форм е функционимит. Паси ние ми шочате циле понуем пржду дит, де претим бајто активитете, не, јо гјетмон кеми капацитете че кеми тендушмарин на реализимин е проективе тона, прандај шлизој моментин че ти трасе да институционат, па да медиумет че двин шохен пунен че бъм, ме че да им че тјапен на таа контрибутна тјуне че ки процес мус пенгоот по мерни ни каје позитиве. Сакам да кажам исто, например, благодарам еве и за вакви емисии, навистина се потребни, бидејќи ретки се емисиите кои, еве, и во кој толку простор се дава на проблемите на хендикипираните. И секако, се надевам и понатаму, че можеме да се сретнеме, да соработуваме, да размениме мислење, може би за некои по-конкретни работи, по-конкретни проблеми, вака да ги... Ние ви стоиме на располагање секако за ова категорија. Фалндерите де Нјерчи ишите, мислите за тија ден. Фалндерите де Јуве за три Зоран. Телешикува сте ндеруар, кои иште емисиони Зигзак, куштуар пар вширје са фамиве ме невоја тавечанта на јетен е пардичме, де прѓи си иште ангажимине шочери стон дај ксај категорије. Неш пресојм че ктав ми... Gjithnjë e më tepër do të gjejmë përkushtimin e duhur për të ndjerë njësoj si gjithë tjerët, por sigurisht se për këtë duhet një angazhim maksimali të gjithë neve. Ky ishte emisioni televizionit Art Channel realizohet në bashkëpunim me Qendrën Maqedonase për bashkëpunim ndërkombëtar me mbështetje të programit Civica Mobilitas dhe Institutit Balkanik për bashkëpunim rajonal. Ju falemenderoj për vëmendjen dhe natën e mirë.